Ne do të flasim për stomatologjin, për dentistin, për higjienën orale, higjienën e gojës dhe të dhëmbëve. Është mjaft e rëndësishme, megjithëse shpesh, por shumë shpesh e neglizhojmë. Për të folur me shumë profesionalizëm për këtë çështje, për këtë temë, un kam të ftuar sot në studio një mjeke stomatologe kirurge dhe dekanen e Fakultetit të Shkencave Mjekësore në Albanian University, zonjën Erda Qorri. Zonja Erda, Erda po të them atëherë. Erda, po. Përshëndetje dhe faleminderit që jemi së bashku këtu në studion e Start. Përshëndetje Gon, unë falenderoj për ftesën. Dhe më vjen mirë që do flasim për një argument kaq sensibël, kaq ndjeshëm, siç është shëndeti oral. Mjaft e rëndësishme se kur fillova të përgatitesha për këtë temë, kujtuaj që dentisti është një personazh mjaft interesant, që kur kemi qenë të vegjël, na çonin herë duke qarë, herë të qetë, tani që jemi rritur, po edhe kur të shkojmë në moshë të thyer që do kemi probleme me dhëmbët. Është nevoja për të pasur pranë një mjek stomatolog të mirë, është e vërtetë. Mirë, po ndonjëherë, neve harrojmë që dhe dentisti është mjek si gjithë të tjerët. Harrojmë sepse, për shembull, dentisti nuk bën 9 vite shkollë, po bën 5 vite, ndoshta tani mund të më shpjegosh ti mua këto gjëra. Nga dallon dentisti prej një mjeku tjetër të zakonshëm që kemi ne në kokë? E kuptoj. Atëherë për të përgjigjur kësaj pyetje, do të shpjegoj me terma shumë të thjesht faktin që një mjek stomatolog për të qenë një doktor, në fakt ka një rrugtim të gjatë, ka një rrugtim disa vjeçar, siç ju e përmendët 5 vite universitet, të paktën këtu në Shqipëri apo në disa vende të tjera të Komunitetit Evropian. Por aty ku kam mbaruar studimet janë 6 vite shkollë në fakt, në të cilat mjeku stomatolog, kudo pra, në Shqipëri dhe jashtë, në vitet e para të formimit vet bën të gjithë lëndët e mjekësisë së përgjithshme dhe vitet e fundit përveç se mjekësinë e përgjithshme ka edhe lëndët e profilit. Pra një 5 ose 6 vite formimi si degë mjekësisë dhe stomatologjia patjetër që ka le të themi rëndësinë e vet në këtë prizë. Pastaj për të qenë një mjek i mirë stomatolog, pra për të qenë një doktor i mirë, duhet që të bësh një specialitet. Dhe specializimi nuk zgjat pak, por zgjat plot 3 vite, për të qenë një kirurg oral ose për të qenë një ortodont, ose nëse do të flasim për kirurgjinë maksilofaciale. Kur shpesh të ortodonti. Çfarë është? Ma shpjego ti lutem. Ortodoncia është shkenca që merret me rregullimin, le të themi, e malformacioneve dentare, por edhe atyre skeletike pa të strukturave kockore të nofullave. Kemi kirurgjinë oromaksilofaciale, e cila në Shqipëri është 4 vite, por është ajo kraniofaciale prej 5 vitesh, pra në këto lloj forme mjeku stomatolog, pra doktori, në këtë rast bën plot 6, 9 ose edhe 11 vite shkollë. Pastaj për të qenë doktor me gojën plot, nëse mund ta themi këtë fjalë, duhet të bëj edhe patjetër përvojën, por duhet bëj edhe një doktoraturë. Ka vetë fjala doseus, që do të thotë të japësh të tiç. E po pikërisht, një mjek i mirë stomatolog, në çështë do të japi nga eksperienca e vet dhe të ndërtoj stomatolog të rinj, patjetër që duhet të kaloj edhe këtë hap, i cili përveç se i jep dhe titullin doktor, pra i bën të mundur që të transmetoj dijet edhe tek studentët apo tek trajnuesit e rinj, pra mjekë stomatolog të rinj, sepse është një profesion i cili me thënë të drejtën të mban gjatë gjithë jetës në një formim të vazhduar. Dhe patjetër që kjo do të realizohet vetëm nëpërmjet le të themi përmbushjes së të gjithë këtyre etapave të formimit, që pastaj të bëhet të mundur pra pikërisht për ndarjen e dijeve që një stomatolog mbledh gjatë gjithë formimit vet. Juve jeni lodhur prej këtij kalvari të gjatë vitesh shkollimi, se u bë pyetje shpesh të njohurve të mi që janë mjek. Nuk është lodhje sepse është një profesion që e kemi zgjedhur edhe prej pasionit. Dhe normalisht, atëherë kur ajo çfarë ti dëshiron të bësh në jetë realizohet, patjetër që nuk ka lodhje. Përkundra, si është një satisfakcion, është një kënaqësi, dhe kjo e bën edhe më të thjeshtë ushtrimin e profesionit. E kuptoj. Shpesh thuhet që na mungon kultura e kujdesit shëndetësor, dentar, siç na mungon kultura e kujdesit shëndetësor edhe për gjërat e tjera, për një kontroll të shëndetit çdo 6 muaj, siç është e këshillueshme etj etj. Dhe besoj që kjo është vërtet edhe në rastin e dhëmbëve, apo jo, domethënë, do të thotë shumë probleme mund të ishin shmangur në rast se ne do bënim për shembull një pastrim gurzash më shpesh apo nuk e di, një kontroll. Në fakt është e vërtet, kultura e shëndetit oral, por dhe vetë shëndeti oral ka një rëndësi etike, si në mirëqenjen fizike, mendore, por dhe socioekonomike, të vetë individit, por dhe të popullatës. Dhe kultura e të vajturit e këmjeku stomatolog, me thënë të drejtën të kursen. Të kursen, sepse është shumë rëndësishme që ti të parandalosh dhe pastaj të kurosh.
Në qoftë se ne do të zbatonim ato kontrollet periodike tek mjeku stomatolog, do të kishim vetëm përfitime. Jo në pak raste, shikojmë që tek mjeku stomatolog vjet vetëm atëherë kur ka një problem. Por në fakt nuk duhet të jetë ky mentaliteti. Tek mjeku stomatolog duhet vish thjesht dhe të çdo mjeku fatkeqësisht, po është e drejtë. Pra duhet vish edhe për të bërë kontrolle periodike, sepse është shumë e rëndësishme mirëmbajtja. Shëndeti oral në fakt mund të jetë edhe prekursor I patologjive të përgjithshme, pra nëse ne nuk kemi kujdes për dhëmbët tonë, patjetër që kjo mund të ketë pasoja edhe në shëndetin e përgjithshëm të një individi. Pra shpesh herë çuditemi sepse na shfaqen disa sëmundje dhe rrallëherë kuptojmë që zanafilla e tyre vjen nga problemet e infeksioneve dentare. Prandaj them që është shumë e rëndësishme që të kemi këto takimet e shpeshta me mjekun stomatolog. Në fakt të shkuarit tek dentisti presupozohet që ti do të shpenzosh para, por në fakt nuk është kështu, sepse nëse ti vjen që në fillim me fëmin tënd dhe realizon le të themi kontrollet e para të le të themi të depistimit, të asaj çfarë mund të kesh nga vitetin oral, qoftë një problemi të lehtë kariesit apo dhe të një problemi tjetër të një anomalie dentare. Në qoftë se ti I përkushtohesh dhe në mënyrë periodike, pra ti ndjek dhe kontrollon shëndetin e gojës, pa tjetër që edhe në përkthim monetar, kjo do tjetë shumë herë më pak e kushtueshme, se sa ti të humbasësh dhëmbët, ose të përkejsosh patologjin që ke, dhe më pas të shpenzosh akoma më shumë për të reguluar atë. Pra kjo është ajo që ne e quajmë kulturë dentare apo e shëndetit oral, I cila në fakt duhet hy tek çdo individ, sepse ka një rëndësi, pra siç e thash, ka një rëndësi të veçantë. Shpeshherë vjemi përpara situatave ku prindët nuk kanë informacionin e duhur për sa I përket qoftë edhe kujdesit të dhëmbëve të përhershëm apo atyre të përkohshëm. Pra, kemi parë që shumë fëmijë të cilët vinë në klinikën dentare apo edhe në klinikën stomatologjike universitare, të cilën unë drejtoj, prindi nuk e di që dhëmballa, e cila mund të dalë në moshën 5 vjeçare, që është molari I parë, është një dhëmb I përhershëm. Dhe që ka nevojë që të kurohet që në momentet e para kur shikohet shfaqja e një kariesi, por ai nuk e ka këtë informacion dhe me mendimin që ky dhëmb do të ndryshohet, pra nuk I jep rëndësinë e duhur dhe kur ai vjen, sepse fëmia ka dhimbje dhe ju I shpjegohet, pra që ky dhëmb është një dhëmb I përhershëm dhe shpeshherë të vendosur dhe përpara situatave dramatike, pra që ky dhëmb nuk mund të shpëtohet më, atëherë prindi thotë që I mungonte informacioni dhe kjo ka qenë arsyeja që nuk ka ardhur. Pra sa më shumë kontakt me mjekun stomatolog, aq më lehtë është jeta e secilit prej njerëzve. Unë personalisht po pres që të më dalin dhe mballët e syrit, nuk e di çfarë më. Ky është një argument akoma më sensibël sepse një nga problemet me të cilat hasim më shumë shpesh është edhe molari I tretë, pra më dhe mballët e syrit. Janë situata të ndryshme, në fakt, situata ndryshme klinike të cilat I sjellin pacientët tek mjeku stomatolog, qoftë edhe për këtë argument. Nëse nuk kanë dalë akoma, duhet të bësh edhe ti një grafi që të shikosh. Kurina apo jo, s'ka lidhje të shikosh. Okej, nëse do të flasim për mitin, nëse flasim për një mit, po lidhet me pjekurin, por nga ana tjetër janë në shumë faktorë të cilët mund të mos favorizojnë daljen e tyre, ose në një farë mënyrë dhe mos formimin fare të tyre. Pra është ajo rrjedha që ne I themi filogenetike, është duke së dhëmve të dytë apo të tretë, sepse kanë ndryshuar kushtet klimaterike, kanë ndryshuar mënyra e ushqyerit, evolucioni I racës njerëzore që çon në zhdukjen e këtyre dhëmbëve. Për kuriozitet teknik, cilat janë disa problemet, disa prej problemeve më të shpeshta dentare, pra të lidhura me dhëmbët, që ka nevojë për ndërhyrje kirurgjikale? Po, përse juve jeni një tim, falë se duaj specialiteti, po, specialiteti im është kirurgjia, në fakt kirurgjia orale. Egon, dhëmbët të cilët kanë nevojë për trajtime kirurgjikale janë dhëmballët e pjekurisë, të cilët nëse nuk dalin në pozicionin e tyre, në kohën e duhur dhe në vendin e duhur, patjetër që duhet të ndërshtrojmë ndërhyrjeve kirurgjikale për ekstraksionet e tyre. Ta prenotoj unë, domethënë. Pra, unë them të prenotosh një vizitë në radh të parë, pastaj le të shikojmë nëse do të ndërshtrohesh apo një ndërhyrje kirurgjikale. Do ta kursejmë ndoshta. Të tjerë dhëmbët të cilët I nështrojnë ndërhyrje kirurgjikale janë kaninët ose dhëmbët e qenit që jam mësuar të I dëgjojmë shpesh në gjuhën popullore, të cilët po, dhe ata janë dhëmbët të cilët janë pak pretencios, le të themi, duke qenë se janë të fundit pothuajse që dalin në harkun dentar, nga pamundësia e hapësirave, shpesh herë mbeten dhe të mbajtura në kostë, të retenuara I themi ne.
E normalisht që për daljen e tyre në arkadën dentare, i nështrojmë ndërhyrjeve kirurgjikale për ekspozimin e tyre, sepse janë shumë të rëndësishëm për t'i patur këtë dhëmb në kavitetin oral, dhe pastaj jo drejtimin e tyre nëpërmjet aparateve ortodontike, pra nëpërmjet telave, dhe që sjellja e tyre në arkadë patjetër që është e rëndësishme sepse përkufizon edhe simetrinë faciale, pra janë dhëmb vërtet të cilët duhet t'i japim kujdesin e duhur. Pastaj ka ndërhyrje të tjera infektive, të cilat e sjellin një pacient tek mjeku stomatolog, kryesisht absese dentare, mund të themi formacionet granulara apo kistike, të cilat janë për masave të mëdha, dhe që nuk mund të trajtohen dot nëpërmjet një terapie endodontike, dhe le të themi që këto janë në vijat përgjithshme. Nuk po hy le të themi atyre patologjive të cilat janë tumorale benigne apo maligne, por raste më frekuente janë pikërisht ato të cilat diskutuam për momentin. Mirë, përveç se mjekë stomatologe kirurgi, je edhe pedagogi gjithashtu. Pra, merresh edhe me e mëson këtë degë tek studentët. Kjo degë zgjidhet se ka para besoj apo jo? Apo ka dhe pasion se të shi? Janë ja, sa vite më thënë, janë 9 vite? Më shumë se. Më shumë se 9 vite, pa. Në çfarë situata është jeni përballur? Pra, idhemi në pjesën e tek pedagogjia tashmë. Në fakt, pjesë drejtuese e Fakultetit Shkencave Mjekësore në Albanian University, vitet e fundit, të paktën nga viti 2015 që ka marrë një rol drejtues në këtë fakultet, mund të them me bindje të plotë që stomatologjia është një nga degët e preferuara të maturantëve shqiptar. Në fakt arsyet e zgjedhjes nuk mund të them që janë vetëm satisfaksioni ekonomik, patjetër që edhe ky është, sepse të jesh një mjek stomatolog ka disa benefite. Në radhë parë ti kombinon le të themi artin me shkencën. Pra duhet të dish të modelosh bukur, duhet të dish të njohësh të bukurën estetikën, por në të njëjtën kohë dhe shkencën e mjekësisë për të bërë një stomatolog i suksesshëm. Nga ana tjetër mund të them që një mjek stomatolog është shefi vetvetes. Pra në kur ti mbaron stomatologjinë, përshtatja në tregun e punës, në një klinikë dentare patjetër që të bën që të jesh i zoti vetes, dhe normalisht nëse hedhi një menaxher shumë i mirë, pra ka edhe satisfaksionin e veshpërblimit këtij lloji profesioni, që do të thotë ti mund t'i alokosh vetes tënde një rrok shumë të mirë, dhe nëse je një menaxher i mirë, pra nëse ti di të ndash pjesën e shpenzimeve dhe fitimeve në mënyrë shumë të mirë. Por mund të them që studenti shqiptar e zgjedh të dek sepse ka lehtësinë e gjetjes së tregut punës. Pastaj mos harojmë që ata të cilët zgjedhin këtë deg janë studentë ose maturantë të cilët kanë rezultate të larta në shkollën e mesme. Pra ato janë mbi 8.5. Janë njerëz të cilët futen në këtë deg edhe për pasion. Janë njerëz që futen në këtë deg sepse mund të kenë prindër stomatolog dhe mund të trashëgojnë le të themi klinika dentare. Nga ana tjetër ata të cilët nuk i kanë prindër stomatolog adaptohen shumë lehtë në tregun e punës. Jo vetëm në Shqipëri, ku numri i klinikave dentare tashmë të gjithë e dimë që është vërtet shumë i madh, por edhe mundësia e konvertimit të diplomave. Se, pra, të ngelemi në Shqipëri se e kam këtë pyetje. Të ngelemi në Shqipëri në momentin që ti mbaron stomatologjinë, kryesisht fakulteti ku unë drejtoj dhe programi stomatologjisë ka një ndërthurje perfekte të pjesës teorike me pjesën praktike. Pra studenti i fakultetit tonë kur del në tregun e punës përshtatet jashtëzakonisht mirë në klinikën dentare dhe madje përshtatja është kaq e mirë, jo vetëm ai e ndjen këtë, por dhe mjekët stomatolog të klinikave të ndryshme i preferojnë studentët tanë sepse din të punojnë në një klinikë dentare. Më thuaj. Për të ardhur pikërisht jashtë Shqipërisë. Për të ardhur jashtë Shqipërisë. Dua ta lidh pak edhe me këtë dukurinë që ndodh vitet e fundit me emigrimin masiv, po e kam fjalën pikërisht të mjekëve, të studentëve që mbarojnë mjekësinë dhe shkojnë jashtë në drejtim të Gjermanisë siç bëhet trend. Po dhe jo vetëm Gjermanisë. Diploma e stomatologjisë është e konvertueshme. Ose dhe i mjekësisë është e konvertueshme tashmë në të gjithë vendet e Komitetit Evropian. Por dhe jo vetëm, të paktën për programin e stomatologjisë që ne drejtojmë, është e lehtësisht e konvertueshme edhe në Amerikë. Kurrikula jonë është e bazuar në kurrikulën e Tufts Bostonit dhe unë kam shumë studentë të cilët kanë arritur që të njësojnë diplomën e tyre edhe në Amerikë dhe unë plotësoj plotë rekomandime për studentët tanë të cilët kërkojnë që të njësojnë dhe ekuivalentojnë këto diploma në vëndet e Europës dhe më gjërë. Pra, është pikërisht lehtësimi i gjetjes së vendit punës që e bën të mundur ndoshta zgjedhjen e kësaj dege, por dhe më pas lehtësimin e emigrimit në për vendet e tjera.
Pastaj e tham që është një profesion fitimprurës. Pra kudo që të shkosh dhe të ushtrosh profesionin e mjekut stomatolog, është vërtet një profesion i nderuar dhe një profesion që të lejon që të jetosh në kushte shumë të mira. Një sqarim i vogël, meqense juve jeni brenda fushës. Kur shkon jashtë si stomatolog me diplomën e universitetit tuaj, ndoshta çfarë do lloj universiteti, vetëm që ta kuptoj. Ke nevojë të bësh një kurs specializimi tjetër atje sepse nuk e di pse kam dëgjuar për shumë disiplina të mjekësisë, ndoshta edhe të infermierisë, ata të marrin dhe të ritrajnojnë. Po nuk e di sa i sakt janë në këtë pjesë. Po, atyre përshtatja e studentit shqiptar të fushës mjekësisë, le të flasim, në vende të ndryshme bëhet sipas legjislacioneve të vendeve ku ato shkojnë dhe do shtrojnë profesionin. Diplomat tona janë diploma shumë të mira dhe e tham që konvertohen. Konvertimi do të thotë që ose do duhet të bësh në një vit ekstra në universitetet e vendeve ku ti shkon të bësh njohjen e diplomës, siç është Amerika, ndërsa në Europë është pak më e lehtësueshme nëpërmjet përshtatjes programeve tona me kartën e Bolonjës, sepse është një sistem universitar tashmë i njohur në të gjithë Europën, transferimi i krediteve është i mundur dhe normalisht dhe njësimi i diplomave është lehtësuar. Dhe është pikërisht ky lehtësim që e bën studentin shqiptar. Por dhe jo vetëm, sepse shikojmë që kemi një shkëmbim, le të themi, apo një emigrim nga njëri vend në tjetrin i komunitetit të mjekëve. Mos harojmë nga ana tjetër që profesioni i mjekëve është doli dhe shumë në pa mbas pandemisë, ku u pan që trendi global të paktën i zhvillimeve për këtë profesion është në rritje, pra është i kërkushëm. Dhe le të themi që hyn tek profesionet e kërkuara dhe të zgjedhura nga të rinj shqiptar, si mjekësia, stomatologjia apo dhe teknologji inovacioni, sepse këto janë edhe trendet e kohës dhe bëjnë që ky profesion të hyjë pra në preferencat e maturantit shqiptar. Pastaj duke pasur parasysh dhe gjithë këto lehtësi të tjera të konvertimeve, të studimeve në vendet e Komunitetit Evropian dhe më gjerë, patjetër që rrit interesin dhe bën të mundur që studentët ta kenë në prioritetet e veta për zgjedhjen e tyre. Dhe një pyetje të fundit, stomatologu është një profesion i rregulluar, kam përshtypjen apo jo? Pastaj dini që ekziston urdhri stomatologut, po. Çfarë përfshihet rregullimin e këtij profesioni? Atëherë, stomatologjia, sikurse mjekësia, infermieria apo psikologjia bën pjesë vërtet tek profesionet e rregulluara dhe sipas kushtetutës së shtetit shqiptar, por edhe të gjithë le të themi legjislacionit në fushi, të tregon të drejtat, por dhe detyrimet që ke me përftimin e të drejtës ushtrimit të profesionit, e cila arrihet nëpërmjet një provimi, provimit shtetit, provimit licencës, por mbas marrjes së kësaj licence duhet që ti të mbash ritmin me evolucionin, sepse tham që është një shkencë e cila evoluon për ditë, pra për të mbajtur trendin e zhvillimeve, të duhet që të trajnohesh në mënyrë të vazhdueshme. Duhet që këtë diplomë të rinovosh një herë në 5 vite dhe këtu një herë në 5 vjet. Je provim? Jo, nuk është me provime, është pikërisht nëpërmjet trajnimeve dhe krediteve, të cilat përftohen nëpërmjet konferencave të ndryshme shkencore, kurseve trajnuese, specialiteteve. Dhe duke mbledhur këto kredite, le të themi 100 kredite në 5 vite, depozitohen pranë urdhit të stomatologut, i cili patjetër rinovon licencën e gjithë mjekëve stomatologë të cilët i kryen këto detyrime, pra, sipas legjislacionit që është sot në fushi. Erda, të falenderoj për informacionin e kësaj disipline dhe fushë kaq interesante dhe të bukur dhe shumë të rëndësishme për shëndetin. Egon, edhe unë të falenderoj, ma dje të falenderoj edhe për pyetjet inteligjente që kishte zgjedhur sot. Falenderoj. Kishte kënaqësi të diskutoja me ju. Janë pyetje thjesht nga kurioziteti, ëh.